Sistemi ndërkombëtar sot po kalon jo vetëm një fazë turbulencash të përkohshme, por edhe një transformim të thellë dhe strukturor. Konfliktet e njëpasnjëshme rajonale, intensifikimi i konkurrencës gjeopolitike dhe pamjaftueshmëria e mekanizmave të qeverisjes globale tregojnë qartë se rendi ekzistues nuk është më i qëndrueshëm. Në thelb të këtyre krizave dhe pasigurive qëndrojnë mangësitë e paradigmës dominuese, institucioneve, mekanizmave dhe normave të sistemit ndërkombëtar të krijuar pas luftës së dytë botërore për të adresuar sfidat e sotme, si dhe kontributi i tyre në thellimin e problemeve dhe pasigurive ekzistuese. Në fakt, ky realitet po artikulohet hapur në platformat ndërkombëtare nga vetë politikbërësit perëndimor dhe inteligjenca, të cilët janë aktorët themelues të rendit aktual. Në këto platforma, vëmendja nuk përqendrohet vetëm te krizat, por edhe të aftësia e sistemit ndërkombëtar pas luftës së dytë botërore për të prodhuar norma, si dhe te përkushtimi i tij ndaj përfaqësimit të barabartë dhe legjitimitetit. Për më tepër, kriza e legitimitetit në sistemin ndërkombëtar buron në thelb nga mungesa e përfaqësimit dhe nga erozioni i ndjenjës së drejtësisë. Në këtë kontekst, kritikat ndaj nënpërfaqësimit të perspektivave jo perëndimore dhe ndikimit disproporcional të disa fuqive dominuese mbi institucionet ndërkombëtare po gjejnë gjithnjë më shumë jehon.